Mirëmbrëma shikues të nderuar dhe mirë se vini në orën nacionale. Sonte praniush do t'jem unë Malsër Fusha. Ditën e djeshme ishte paralajmëruar nga Komuna Mitrovicës së Veriut se me datën 25 gusht do të kërkojë lirimin e ndërtesës në lagjen e Boshnjakëve, që shfrytëzohet nga strukturat paralele të Serbisë. Me arsytimin se komunës nuk ishte ofruar dokumentacioni mbi bazën e të cilet ishte shfrytëzuar ky objekt. Për këtë reaguan edhe ambasada Amerikës dhe aktorët e Bashkimit Evropian, të cilët konsideruan që ky vendim është në kundërshtim me përpjekjet për deskalim të situatës dhe uljen e tensioneve mes Kosovës dhe Serbisë, dhe po ashtu është marrë pa koordinim. Pas këtyre deklaratave në mëngjesin e sotëm, Erden Atiç vendosi që të shtyejë këtë vendim për 2 javë. Gazetarja Jon Besarta ka shkuar sot në këtë komunë që të marrë me shumë informata. Jemi këtu në veri të Mitrovicës, më saksisht në lagjën e Boshnjakëve, më konkretisht pra tek objekti i cili shfrytëzohet nga strukturat paralele serbe. Por që për të njëjtin objekt, inspektorati komunal ka kërkuar nga serbët që ta lirojnë. Arsyeja e kërkimit të lirimit të këtij objekti është për shkak se komunës nuk i është ofruar asnjë dokumentacion mbi bazën e të cilën është shfrytëzuar pra ky objekt. Vlente theksohet se afati për lirimin e këtij objekti kishte qenë për 3 ditë, pra deri më sot, me 25 gusht, ditë e premte. Por që tashmë është bërë ditur nga kryetari Erden Atiçi se ky afat është shtyrë për 2 javë. Vlente theksohet se kjo shtyrje erdhi për shkak të presionit të madh nga ndërkombëtarët. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë tha të mërkurën se ky vendim nuk është marrur në bashkëpunim me ndërkombëtarët, e as në përputhje me kërkesat e saj për ndërmarrje e veprime që mund të përshkallëzojnë gjendjen. Në vazhdim pra po provojmë të hyjmë brenda të shohim sa po na flet dikush. Përshëndetje. A mundemi me bisedu me dikon këtu prej punëtorëve? Jo. Pse? Urdhna? A i një ndjeni tash për vendimin e ri? Me qenë se prej asë një prej punonjësve nuk folën për Gazete Nacionale, ne po takohemi me analistin Kërstis dhe të shohim se si e shë tërë këtë ngjarje. Ndoket si pas autoritetet dërkomtare, kjo vendimi është një anshëm edhe jo i koordinuar me autoritetet në Prishtinë. Që do me thonë, këtë vendimin e shtyjerjes e këtë afatit është e ka erdhë si pasoja e atë presionin e autoritetet ndërkombëtare në Prishtinë. Një send është, ndo këtë tash e kemi vin-vin situatën që është mirë. E kemi do levizjet interesante për analizë, për shembl, asë një serbë nuk ke i organizuar me vjen me protestu. Që do me thonë, pala e serbëve, ashtu quajtur, kontroluar nga analista serbe, ke shumë i disiplinuar. Edhe më doket që cakti e Beogradit e ata politikave Beogradit zyrtare dhe listës serbe, ke ata sot medal si viktimët nga sillimin e pushtetit ynë. Mu më doket që kjo vendimi në ka përfitu edhe disa javë paqes, edhe më doket për herë të parë nuk kemi ndrimin ose prolongimin e do vendimin zyrtare nga pushteti lokal ose pushteti qendrore që e ka erë në kohë. Sepse jemi ndokët jo ma shumë se 20 dite para zgjedhjet lokale, edhe qofse vazhdojmë me ata levizjet cilat janë tu tensionu veriun, ne jemi në pragu edhe një bojkotin e zgjedhjeve serbe. Që do me thonë, e kemi vin-vin situatën, jam i sigurt edhe jam i knaqur. Me byllin e ata institucionat, që si pas ligjit e shtetit e Kosovës janë paralele, ma shumë janë një prekur qytetarët e zakonshëm, sepse ata zyrat janë të bo shërbim për pension, për sigurimin, për stipendijat e studentave, dhënësave, që do me thonë, apet janë viktimat kush nën shtetësit e shtetit e Kosovës qytetarët e zakonshëm.
Vendimi i ri Ministrisë Arsimit për kalimin e përgjegjësisë tek prindrit për blerjen e librave me gjazët prek më së shumti negativisht fëmijët nga komunitetet e grupeve të cënueshme. Gazetarja jonë Anita sot ka vizituar disa persona që i takojnë komuniteteve të ndryshme etnike, të cilët u shprehen se si kjo mënyrë do t'u vështirësojë qasjen e libra. Ndjekim prononcimin e tyre. Gjendemi këtu në lagjen 28 dhe 29 në komunën e Fush Kosovës, e cila është populluar kryesisht nga komunitetet jo shumicë. Fëmijët e këtyre komuniteteve, përveç se përballen me racizëm të shumtë çdo ditë në shkollë, këtë vit ata do të kenë edhe një problem tjetër për shkak të librave. Ministri i Arsimit, zonja Arbriena Gafsi, në një konferencë për media, tha që nga ky vit librat më nuk do të dërgohen në shkolla, por prindrit do të detyrohen që t'i blejnë këto libra vet e pastaj ministria të i rimbursoj. Duke i cërë në lagje, po më këtë baner të i Kosovës, si duhet të hapët një logari e til. Mirë po, se të hapët këtë logari, ku shumica e banorve nuk din të shkruajnë e as të lezojnë. Jo, nuk kem. Nuk i, të përkon, edhe nëse avrin librat fëmijëve, jo nuk muni me i tërheqë paret subvencione, se nuk dini me përdor platformën e i Kosovës, edhe nuk keni logaritë hapën. Nuk di, me nuk kem logaritë hapën, po që e problem ma shumë ti ma i malë, se gjysa për neve këtë varfën janë e motër, se nuk kam. Nuk kanë edhe që ndimë sociale, janë të e marë me që ndimë sociale, a i shenë thmi. Në cilën klasë është nipi? E ka kry 3-ën, ta sunë 4-ën. A keni mundësi një avle librat për klasën e 4? S'kam, nga rruga, s'kena e din gjalli, ke din gjendet e tuna se i kem kujshi. Me i pos gjendet pëse më smecu, e kisha shkullu. Nuk kam kushte, sa të punun, sa të gjalli u dorë me punun, sa të hojna, në për konta, në për bërlak. Sa e qatë dinar që i po delë po punan privat, no, po du të me bli me hongër, një kasurë e bukë. Se me pos mundësit, kishun pos rruga dika, ja kisha bli. A keni fëmi në shkollë? Po. Në cilën klasë janë? Po, vi ka përfundu klasën e parë, tani pritet me vju, dhe më thëmë, me fillu me klasën e dytë. A keni pare si vetë me abli librat? Pasaj për këtë pare, mjetëve, financiare, dhe më thëmë, po foli individualisht për vetë vetin, po, bazona pak edhe punën tematika është general, se kjo prek general. Nuk e kam veçon djali në shkollë, po e ka lagjet 28-29 sa i përket komunës Fush Kosovës, tëna komuna Fush Kosovës nuk është e vetme, po është krejt Kosova, Republika e Kosovës, që komunitetet jetojnë dhe gjithmoni kemi pas të faljas. One të i fillu pi vetit, jetoj, dhe më thonë, me kushte, jo dhe shumë të mira socioekonomike, po në i privat, dhe më thonë, edhe jam e profesion muzikant, ka një herë kam në i darsum, mirë po, nuk janë edhe kushtet, mi ble librat, nështë anë hajde edhe monona, po du me cekë që une jam i gatshë me reciklu edhe gjona reciklu, se ose lemen kam, ja ble djali ten, një herë ja blena, po tasha me ble që ato lemen ka, tena për të kërset jo komunale, jo me ble gjërë na ushimore, që na duen jo na i smuj, jo diqka, shto që ja vëdin, kena shumë na sene tjera që po në mungojnë esenciale, e le ma ato librat në tre. A keni pranua në kisa prej banorve të lagjes në të tete dhe në sëronë, lidhur me vendim në rritë Ministrisë të Arsimit, sa i përket mëzdanjës e librave për këtë vetë? Tam drejten tema aktuale në këto ditë është ka bot kjo, sepse duke po të pasu që komunitetet Roma Shkalje dhe gjithë janë edhe me arsim janë në mbrapa, po kur dihet që edhe këta nuk din të aplikojnë, si kur që ka boftes që ministjat e aplikohet në e Kosova, na një pjesë e tyne e madhe, kur thëm një pjesë e madhe, dikun rrëth 80% nuk din me apliku, edhe kështë që kanë me mbet edhe pa i përfitu ato 80 euro. Kështë që na ka vështërsu të thëmë drejten, na bolli kemi pas të vështërsum gjendje në arsim, kështu që me tash në ka vështërsu gjendja jashtë zakonisht rënd me nëzonsat të cilë kanë me fillu e vitin shkollor këtë vit. Kështu që jemi të mendu edhe jemi të këshyrë se qka të pënoj me aktivist që kemi këtu në lagje, se si t'ja bojmë që t'i dalim ndim këti komuniteti, mës t'jetë mbrapa, sepse bol jemi mbrapa, nuk dojmi me mejtë mbrapa edhe ma shumë me vendimin e ministrës. Dë thomë, me një fjallë kanë diku shumë negativ të na. A jene ankut në ministri për këtë vendim?
Na dhe me ta nuk jemi ankue në ministri, sepse ne jemi pozit në kuvendin komunal, po presim që ata të cilët i kemi në ministri atje, për fatë mirë e kemi edhe një minister, i cili e përfason komunitetin egjiptian, po presim që ai del me një reagim, sepse është minister, e përfason komunitetin egjiptian, kemi deputet në Parlamentin e Republikës Kosovës që e i përfasojnë komunitetin egjiptian, Ashkali dhe Rom, që ata të ngrisin këtë çështje, sepse e në organ më i lartë që aty në ju përket, ju nuk për iki përgjësis edhe unë, mirë po unë sot më i këtu në fushë Kosovë kome bo, unë e vesë se jemi në bashkëpunim me një organizat e cilja punon dhe veprën këtu në Kosovë, që kemi mi ndimu në zonësit, kemi mi motivu, e veç pritët këto ditë me nënshkru një memorandum bashkëpunimi, mes organizatet dhe mes komunës, që ti undimojmë zonësave të cilë kanë me fillu mësimin, të jepim qanta falas, edhe disa mjetë shkollore, do me thonë të jepim në mënyrë dyqysh të motivojmë ata që të mos të elojnë shkollën, po të shkojnë. Në më thonë, pritët këto ditë që të nënshkruhet ai memorandum, kemi arrit na tash, unë si përfasus kam arrit me bisedu më atërën e zatë, e kam prunë në komunë fërshë Kosovë dhe kemi bisedu, kështu që kemi realizu këtë projekt, disa në zonë se kanë me fitu e qanta shkollore me disa pajise fletore edhe pajise tjera. Diaspora në Kosovë shpeshherë mirët automatikisht si grup homogen, me personat të cilët kanë disa karakteristika të përbashkëta një ndërto të qenërit mbështetës i Albin Kurtit e Lëvizjes Vetëvendosje. Por në videon e radhës, ne ju prezentojmë me Sali Regjën, aktivistin e viteve të 90-ta, e zë shumë kritik i qeverisë tanishme. Ai për nacionalin u prononcua rreth skandaleve të fundit të qeverisë. E ndjekim. Sali Regja është një mërgjimtar që jeton edhe vepron në Zvicër, aktivist i viteve 90-ta e një zë kumbuese pak më ndryshe i diasporës. Bashk kemi me realizu një intervist e kemi me fuë lidhur me shkrimit e tina që i bënë në rjetët sociale. Juftoj të ndisht një bisedin me Zotin Regjaj. Nëse kishe mujt me më tregu se që ka më ndonë ju për personat që janë me Lëvizje Vendvendosje edhe që jeton një ashtetit, me sa mujna mi pana në për intervista, në për rrug, diaspora, kur fletë, kur vjen në Kosovë, pa e gejën të dashtën, e dojnë qeverin aktuale. Që fa me ndonë ju për këta persona? Unë i për cili që një kohët gjatë, jam mërgatë që 24 vite, kryesisht kënë bëjmë me njerë që janë të frustrum, këtu ku jetojnë margjina, nuk kanë në përgjithsi, po flasë, ka aty këtu ndonë një individ që ka interesa tjera, e kështu që masin shoqërit ku jetojnë në Gjermani, në Zvicër, nuk ju vjen rasti me fol në atë mënyrë që shflasin në për rjetët sociale në Kosovë, se nuk e din gjuhën e vendit. Punojnë punë të fështira, kanë ikë gjatë periudave të ndryshme, sidomos këtë gjenerata e re që kanë ardhë prej Kosove, s'kan mujtë mu gjindë atje, kanë ikë kanë ardhë me punun do një punë që është punë e fështirë dhe janë të frustrum. E për këtë arsye tash urrejnë çdo gjë që ka ndodhë pas qlirimit Kosovës, ku ka pas gabime, kuptohet, për ku ka suksese shumë të mëdha, nuk janë këtu kur ku heqë edhe mundohen Kosovë me mu të regu që janë dikush, me marë fjallën, me folë për, e ke pa dhe nivelin e shkrimit që shë kanë. E pse më bështesin në vizion vetëvendosje, diaspora? Pse i dojnë që ka shumë? Nuk e përqili shumë këtu, që shë kanë organizu këtu dege, që shë kanë organizu këtu, nuk e di që ka janë Kosovë, se këtu janë krejti legale. Asë një nuk është të regjistrume, se nuk kanë drejt në pas, se shtetet ku jetojmë na, për shamë Zvicra, partit jashtë Zvicës nuk gudzojnë mu përzi, po asë prej këtuhit nuk gudzojnë mu përzi, atje pas që janë të regjistrume. Zakonisht mundën mu regjistru vëtëm si shoqata, kjo vlenë edhe për lidhjen demokratike, kërë regjistru gjatë viteve 90, edhe për partin demokratike mas lufte dhe aleancën, në gjitha kanë qenë si klube, si shoqata, jo parti politike, se nuk ju lejohet e vërëntari. E, për me bo një pyjtje këshu pak ta direkte, unë i këmë për cilë dhe statuzet e juja shkrimet në Twitter, pse ju jeni ka të shkondër Lëvizjes Vetëvendosje, kësoj qeveria? Qërtash, ju që bërë një pyjtje një generata e re, po dhe një generata e mesme, që kanë thonë, okej, okay, t'jepim shancën, t'jepim rastin, unë e këmë ditë kush janë. Edhe këto që ka pëndodhë tash me qeveri ty në këto dështime në gjitha lamit, këto veç e të regojnë arsujem se i kom kundështu në kaq ashpër. Së unë e kom ditë, për shumë, unë e generata pak matë vjetër se ti këta gazetarë që janë tash në pjekunin matë madhe, Kërçuku, Buzhala, Kajtazi dhe këta,
këta i kanë kritiku gjitha sistemet, gjitha qeverit. Unë kam kritiku, unë ne kam për shembull kritikat më të ashpra i kam pas kundër Hashim Thaçit, edhe pse kam e kam shok, kam bashkëpunu me ta, por unë e njoh Albinin, e njoh babën e tij, e njoh bazën politike pe i ka rri edhe ai. Edhe mënyra që shka hi, se unë e kom përcjell krejt kohën, se unë kom qenë aktiv shumë ma herën politikë. Edhe mënyra që shka hi, ajnë politikë, ajnë nuk është antarësu kur në asë një parti. Ato se ka delegu kur diku. Ajnë nuk ka marrë pjesë në për forume, në për kuvende, ku është zgjedhë, edhe ka shku deri në altë. Ajnë vetëm ka hi për dritare, unë e di 100% se është njeri i gjujtën pe jashtit mrena. Ju ka gjujta dhe ndemaci që aty në zyre, unë e kom dal njerë, se kur arë mu antarësu në parti parlamentarë, babajti, unë nuk e kom antarësu. E kom refuzu, i kom thënë, jo, shko diku tjetër, se këtu të na nuk ka vend. Mas jom largu në orda dhe mdema, që atër i ka marë dyti ka prunë parti. Babaj, kuj ka arë mu antarësu të jo? Babaj Albin Kurti, Zajm Kurti, ka arë bashkë me Selatin Novoselën edhe me Ismail Kastratin. E pse nuk e keni pranu? Qëre, në atë kohë për shkak të vitit 90 na kemi pas informata për njerëz kush çka kanë bërë gjatë viteve të sidomos pas ngjarjeve të vitit 81 diferencime ato. Baba Albinit nuk ka qenë mirë për se ka shumë antarësuar parti pas të rrëmjes komunizmit. A merrni mesazhe kërcënuese, fyse prej militantave në rrjetet sociale? Marr shumë. Çfarë mesazhesh? Po këto që ju bëhen edhe këty në tash kritikuesve të sistemit, tash që po i publikojnë, tash që po i çojnë nëpër gjykata, ka të mërsh me gjyra si ofendime të randa, kërcënim me familje, me ato, po unë kam jetu me një kohë kur vërtet kërcënimi ka qenë real, për shaman vitet 70, kur jam Burgos, vitet gjatë shërbimit ushtarak, gjatë viteve 90, nuk kam qenë njerë shumë i paqes, nuk kam pas shumë kompromis as me policit Miloševićit, as me njerës të Arkanit që janë në për Kosovë. E këta për mund nuk luja, adi nuk është ndër një kërcënim që e shonë në si reale, apo kupton, se kur vinë Kosovë në dalë vetëm shëtiti, shkojnë për lokale çdo kund vetëm, nuk kam përcjas, nuk kam armë vetë, nuk kam kur smrun, po kur halas pa ndodh në rrjetet sociale këta kërcënojnë. Po në jetë reale nuk gëzojnë, janë shumë dopt. Me që e përbenda dhe vitet e 90, ha. Së të rejgja jam të rëgëndi mu paka shumë, që shëkujtan, që shka qenë jeta jote në vitet e 90, ha? Jeta ime ka qenë kështu. Unë në vitet, në fillin të vitit në 1990, ka ndohë demonstrata në Kosovë, me ato demonstratat për liri, pavarësi, edhe masi u rënu kushtetuta e Kosovës me, në 89. Unë kom qenë në Gjermani edhe jom këthy dikur në Kosovë, unë kom jetu në Kapeshnicë, lagje e PS, është një lagje njoftën, edhe aty kemi organizu në ato protestat, diku 3 mujtë ditë s'ka mujtë me hi policia, njësit specialet sërbis nuk kanë mujtë me hi në Kapeshnicë. Dikur ka, janë formu partit Lidhja Demokratike, sindikata, parlamenti rinor, partia fshatare, edhe na kemi marë pjesë dikur mi organizu që ato parti për me zhduk partinë komuniste me hek prej skenë, edhe ata faktikisht ata i dorëzuan librezat vetë, u dorëzuan ata, dikur dulem na në skenë, dikur jam antarësu në kryesi degës parlamentit rinor, aty në Kapeshnicë, mas i kom qeni një oftën aty, pastaj në kryesi parlamentit rinor, dikur parlamentit rinor u shëndru në parti parlamentare, dikur në ndorë të 90-ës, erdhë vetoni, Halil Matoshi ka qenë kryetari parlamentit rinor, Hytber Hysa sekretar, blerimi e takta, generata intelektualve të ri, në atë kohë. Pastaj në ndorë jemi shëntru në parti parlamentare, në zgjedhjet 92-ës kemi qenë partia 2-të me 13 deputet, në qeverit Bujar Bukushti i kemi pas 2 ministra, kemi pas Ministrin e Ekonomisë e Financave Isa Mustafën, edhe Ministrin e Informatave këtu në Zvicër Gjafer Shatri. Që shetu e pati qëtë qeverisën aktuale, qëto skandalet që jënë të publiku, si përfundim për du me ma thonë? Po në mëj me thonë veç për shemull në kohë të fundit, dy vitet e fundit, ka shumë njerë që unë me të ta me cilë kam pas, shumë mos pajtimet më dha, cilë kanë qenë para 3-4 vjetëve ndër njerës të kryesorëve në vendosjes, në gjithë më dha dhe më lajmërohen dhe më thonë se i kishe pa ditë gjitha, këmë ndu si je ekstreme, je u reqë, nuk jam unë, asë një urrejti nuk e kam unë me asë një politikan në Kosovë. Gjitha partit, të tri partit e më dha më kanë thirë mu antarësu, mu këthy në to, po së jam këthy.
Me atë ditë që është liru Kosova, për mu ka marrë fund, gjdo veprim të arriju kam këti familjes teme, kështu jap veç opinionet e mija. E nëse mu vetë lider të vetë vendosis, lajmëruhën e më thonë se kom pas drejt, edhe të koha për vërteton, se këta për shamull, une jam ekonomist i diplomum, e kom edhe një master të kryim, unë kom pas në të partë firme në Kosovja, marrën e me i di këto punë që shkojnë. Nëse nuk janë zot këta me i ble me parët gashme me i ble rezervat për shtetë, nëse nuk janë në gjendje për shumë me fillu me ko mësimin në zonësat me au siguru librat, na i kemi siguru librat gjatë pushtimit, besomë nuk kom qenë gjithmoni involvumë. Shpia jeme në Prishtina është vend i parë ku hapë fakulteti paralel fakulteti ekonomik, në vitin 1992. Unë i kom dimu gjitha. Ju pëtëndi që në atë ko këni arrit me i siguru, me spelon kërkëm pa bëgë, me siguru libra, e tash na i natu posë, të loshe me rezerva shtetrore, me libra për dzonca, asë jënë të ditë, asë jënë të doshtë, a ku është problemi si pas jush? Unë mendoj se shumica nuk din, mirë për prapavija, për shamëllë, kush është ajo Dejona Mihajli, kush është ajo njërë që ka kasë shumë ndikim, unë jo marë, i kom për cilë, na i kemi për cilë gjatë viteve 90, agentë të sërbis, i kemi për cilë bashkëpunëtorët, i kemi largu, i kemi eliminu, sa kemi mujtë, ata që s'kemi mujtë, i kemi distancu, se ka pas edhe mes neve, po s'kemi pas masa, në mi arrestu që shka asot, ose mi largu. Unë besoj se aty është diçka shumë marë rëzikshme. Unë e jom të merru kërë e ledzova herën e funit sulmin e saj, lesë që po i përgjën partit politike, lidert e tyne. Po, libraria Dugagjini, shtypshkronja Dugagjini, unë jam i PS, kom jetu në Prishtinë, gjithmonë na i ka siguru tekstet me ku, kurën e kurës ajo se ka qitë kusht qmimin ose pagesen. Na i ka dhonë librat, ja kemi pagu, aqë sa kemi mujtë, sa kanë mëri parët për jashtit, sa kemi mujtë më organizu mërenë, kur asë një nëzans nuk në ka metë pa libra, pa fletore, pa, kur asë një njërës në ka metë pa bukë. I kemi, edhe në pushtim, kur ka qenë ndalu me mi bajtë, librat ne i kemi bajtë. Sot në kushtet lira, në kushtet pavarësis, kushtet 24 vjetë pas njërimit, marën pushtet një njërës edhe një parti që nuk dim që në punë me ka kryu. Një urat e në Saradran, duke të dhe ato e ka ndërtuaj komuna i stovët, a shkuve që ka prej shiritin, nuk di unë investim. Unë jam ekonomisë, unë e di që farancije ka parja. Parja nëse mahet budget, ajo është letër e pa vlerë. Një kompleks banesori pa parë dhe remetanin në Kosovë, po ndërtohet në Prizren. Kompleksi Park Hill Residence me një koncept prej hoteli me 5 yje, ju ofron jetë luksoze. Ndiqni në vazhdim. Një penzion i cili me shumë ngjanje shumë simbolike e që është praktikisht e barabart me ndonjë shtesë që qeveritarët e marrin. Personat e moshës së shtyr po detyrohen të mbulojnë të gjitha shpenzimet e një jetese bazike. Plus edhe të gjitha barnat e analizat e cilat i kanë të domosdoshme të kryen si rezultat i moshës së shtyr. Gazetarja Jon Gentiana ka hasur në disa qytetarë të moshës së shtyr, të cilët çdo muaj po tentojnë të mbulojnë shpenzimet e pambulueshme. E ndjekim. Për i loqe po, dijet i loqe të mi pagu, edhe shumë bilë shtratë. Sa për po pagu një loqe? Po, alo, i loqe mu më kanë bo kalablak shmuja. Kom të rëmbëvës, më kanë ljemrua, gjonrat më kanë ljemrua, për stata u rritë, për gjithë shka kom, për i mështive, vuj, gjithë shka. Sa për delë penzioni që jë me? Po, penzioni, 183 erë.
Sa paguni ilaçe bishtin? Po, ilaçe paguni, mu s'mam rinë, gruën edhe këto që të ilaçe që i paguni. Qese që të për trëmbostit, ta se që të analiza e kontrola më kanë bo 97 tëra. Sa po është e fështirë për juve, mi përbalu? Po, fështirë vetëm që tu është asë në blej, kur gjo një parë që robë, asë me ngronë të shka me asy sen. Po, qka bërë në me minë që? A kom përnuë në bilet që kom përnuë në Kosovo? Ka me thonë shtetit, po, qëtë punën e ilaqe, penzionit? Po, në së një thamë kur gjo, edhe do të me ditaj mas pari vetë, edhe që ta deputet, po këty një u ka rritë rrugë aty, nëse që aty u thamë, se do të me di që i kanë printë e vetë, po mështë i shumë konë na, në ashtë në falë që po thamë, se me kontributet të na, ju jeni tuar, jeni onë. Na i kemi ndërtu që tu edhe dikush para njëve, edhe mas njëve që tu. Sa është një penzioni me aftur shumë për juve? Sa më konë, nërë 300 nëra nuk është penzion, nuk është. Aja minimum nështë 300 nëra më të kompenzi. Konë sen, ja thëmë albinit e ja thëmë vjollëqës e ja u thëmë që ty në të pëtetve, ma shumë të që ty në. 1700 nëra ja u kam bërë rrugat ty në të pëtetve, vështë kam mërë me ditje 2200 nëra. A me ndojnë në ta për pleshë, për babalë, a din që i plakën edhe ta, pa ta kanë siguru jetën edhe, në qënë që kjo, që kjo sistem që është përë. Ilaqë, a jetu bërë? Ilaqët po, krejt. Qëtash për stenda, që dy vjetë këmë pritë, qëtash e më dujë bëdë analiza që a i kanë lykë, e të honën kanë... Që dy vjetë ke pritë për stenda? Po. Kur të kanë tirë? Kanë tirë që dy muaj më kanë cektuar me të 28. Sa u konë shqetsuze për juve me prit 2 vjetë për stenda? A e shqetsuze është bolë, po që a kime bonë. Që këtu në shtetit po kushtojnë 550 evre në stendë, që vjenë qkru me qëtykën, qkru me rëzimin se ne kamë. A duhet mi gjetë, mi mërë dikën, që ku është 40 evre në... 350 evre, që 350 stendë? Pa stresu së është normalë, ajo sot për njesër me tonë e stres, se jo 2 vjetë a heqa. Shtetit, ku pëshe shtetit në Kosovë? Qëfar shtetit pëshe? Shtetit si hojnat kriminalet, kriminalet i mbrojnë, e shtyjet me gjykata, kë shtetë sështë. Kë shtetë sështë. Në mujtë, sa pare i hargjën jo për ilaqe, për terapisë, të ashtë me studje të zemërë? Diko 120 e vërë. 120? Sa e në tarë në që i mërë në mujtë? Penzion? Unë e së marë kur gjëheqë. Këmë punuë, penzionën se këmë rria lo, këmë punuë, ta së marë kur gjëheqë. Njerë se ta më në shtetin s'kemë. Jëmë i shgënjëmë se më këshy 5 jashtëme, edhe së këmë gashtë kërë më dollë, jëmë këthyje 5 jashtë për që të Kosovë tonën. Qëta shëmë i shgënju më mujtë asë një thmi se lo këtu. Se s'ka kur farë perspektive këtu, s'ka heqë. Gjeli mu interesu për që të me në siguru që të iloqe, se mësë mi bli, se njerëzit në po kana për ushqim, e nëzë iloqe mi bli, kjo është katastrofë, nuk e di. Te i kur kësë, kje qeveri, nuk e di. Tjena i loqën e diqka? Barnat po, qka janë duhet me bjeve, barnat nuk po për momentin, dhe mund na, se kje ka një krisit komës, apëta ne kemi me kontu një privat një në vështrej atje. A e vetë na i muar parët, hisa, mi këto, si boni veç për këndë nëzë dhe hado, kje kishë pas komunikizën, e muar me fotografuam këto, e dhe tha duhet pa tjetë dhe me shti tha në gjepës, mi shkuve që këj barra e këndë e dhimi sajnë, dhe që shtu të gjithë shkuve. Sa e kushtu që ato i loqe? Jo, hada se kemi marrë ato barra, jo, nuk kemi marrë barra, që shtu. Në mbrëmje në 12 prillit e vitit 2012, afer liqenit e Smilkovës, ishin vrarë 5 Macedonas. Për këtë krim makabër, u dënuan disa shqiptar me burgim të përjetëshëm. E njeri prej tyre, Ali Demiri, u dënua me burgim të përjetëshëm në këtë rast nga gjykata e Macedonisë, e që ishte në arrati që 11 vjetë. U arrestua, por u lirua për sëri. Për të mësuar më shumë se pse ndodhi kjo, e ndjekim vjetën e përgatitur nga festimi.
Në mbrëmjen e 12 prillit të vitit 2012, afër liçenit të Smilkovës, u vran 5 maqedonas, 4 të moshës prej 18 deri 22 vjeç dhe një 44 vjeçar. I quajtur si rasti monstra, disa persona shqiptar u dënuan me burgim të përjetshëm. Dje pas 11 vjetëve në Arati, u arrestua Alil Demiri, i dënuar me burgim të përjetshëm për këtë rast nga gjykatat e Maqedonisë, por tash u lirua përsëri. Por pse ndodhi vrasja dhe kush janë autorët e vërtet të krimit? Të vrarët u gjetën nga disa peshkatarë, e menjëherë pas lajmit, maqedonët dolën në protesta masive kundër shqiptarëve afër Shkupit, ku shqiptarët janë pakicë. Gjatë protestave u rrahen disa shqiptarë. Tre javë pas vrasjes, policia maqedonase mori një aksion ku bastisën 10 ra shtëpi shqiptare dhe u arrestua 20 shqiptarë në mesin e tyre edhe një grua 65 vjeçare. Në këtë aksion morën pjesë 300 policë maqedonas. Menjëherë pas arrestimit, ministri i punëve të brendshme në Maqedoni tha se kanë arrestuar një grup terrorist islamik që kanë kryer vrasjen e 5 fisht. Nën akuzat për terrorizëm pas vrasjes së përfshirë mbetën në burg disa persona, ndërsa Alil Demiri dhe Afrim Ismailovic u arrestuan në Prishtinë për tjetër vepër që s'ka lidhje me këtë rast. Autoritetet kosovare refuzonin t'ja ekstradonin të burgosurit shtetit fqinj. Gjatë procesit të gjykimit, e vetmja provë në bazë të së cilës janë të akuzuar të pandehurit ka qenë dëshmia e dëshmitarit të koduar E1. Ndërkohë, dëshmitarët e ngjarjes kanë deklaruar në gjykatë duke thënë se kanë parë persona të armatosur me veshje të errta që janë prezantuar si policë. Mirë po, asnjëri nga të akuzuarit nuk janë parë në vendin e ngjarjes. Prokuroria ka përdorur si provë Kuranin dhe disa libra të tjerë fetare, si dhe kënga Për ty gostivar që është kënduar nga Gold AG. Provë e prokurorisë është edhe një opel i kuq që se kanë parë avokatët e të akuzuarve dhe disa gjoja në vendin e vrasjes. Mirë po armët që janë përdorur për vrasje nuk janë gjetur. Gjatë kohës as gjatë procesit gjyqësor, u ndërtua një kishë në vendin ku u vran 5 personat. 6 të akuzuar u dënuan me burgim të përjetshëm, ndërsa një doli i pafajshëm. Pas vendimit, pati protesta të organizuara edhe për te Maqedonisë, pra në Kosovë dhe Shqipëri. Pas vendimit të shkallës së parë, avokatët e quajnë në lëndën e apel. Më 14 dhjetor 2015, apeli e konfirmoi vendimin e shkallës së parë ku 6 persona u dënuan me burg të përjetshëm, ndërsa një u shpall i pafajshëm. Mbrojtja e çoi rastin në Supreme. Avokatët rastin e kanë quajtur të montuar politikisht. Sipas tyre, prokuroria për asnjë moment nuk ka nxjerr prova që i lidh të akuzuarit me veprën penale. Lideri i LSDM-s, Zoran Zaev, paralajmëronte se në biseda telefonike që i publikonte, kishte edhe të tilla ku flitej për rastin monstra. Sipas Zaevit, të dhëna tregojnë se të dënuarit e rastit monstra nuk janë vrasit e vërtet. Zaev fillimisht tha se do t'i publikoj këto biseda, por pastaj u pendua. Supremës ju deshën rrëth 2 vjetë për të nxjerrë një vendim. Në 2017, Supremi a shfuqizoi akt vendimet e shkallës së parë dhe të dytë dhe vendosi që rasti monstra të kthehet në rigjikim në gjykatën themelore të Shkupit. Në dhjetor të 2017-ës u liruan nga burgu Agim Ismailovic, Haki Aziri dhe Sami Luta, ndërsa Fejzi Aziri qëndronte ende në burg për shkak të një vepre tjetër. Ndërsa Alil Demiri ka qenë në Arati deri në brëm. Për të gjithë që planifikoni të udhëtoni këto ditë, na lejoni t'ju njoftojmë me opsionin më të mirë të udhëtimit ajror, aeroportin e Kuksit. Për të njoftuar me gjitha fluturimet dhe shërbimet që ky aeroport i ofron, vizitoni faqen e tyre www.kuiport.al. Shumë fëmijë rriten duke shikuar në ekranet e tyre filmat animuar si Ratatouille e Stuart Little, por fëmijët e Prishtinës, konkretisht ata që banojnë në lagjën e Kalabria, këta personazhe të filmave të animuar nuk po i shohin në ekrane, por direkt në oborët e banesave të tyre. Burim Pacolli ka vizituar këtë lagjë ku morë dhe prononcimin e banorëve lokal, të cilët përveç bërlogut, u ankuan edhe për vallën e minëve në oborën e tyre. E ndjeki materialin. Jena në mësher, lagjën Kalabria, veç analizojë një gjendje njerës, në qëfar gjendje është që kjo pjesë për balë këty në ndërtesat. Absolutisht e të mërshme. Qërë një pamjet që i ka pa unë me telefon dheri sa s'ke kameramani, mitë. Në të në andë posilën mingët në për rrugë, qëtëtartë më thanë që natën gjendja është hala me eronë me mingët, me thanë. Nëse fokusohësh, mund është me gjithë Albion me të usilë të në kohën. Absolutisht pamje e shëmtume. Do me thanë, vetë mire njerës. Qëre që shë kanë lonë? Bërlëg në të në andë,
gjësandet hudhëna gjëvandej. Qëre, analizë, qëre nër, nër... Jena në Prishtinës, do me thonë, te Lagja Kalabria, Nemsherë, s'po di që zonë saktë që shtirët, veç analizoj pamjet. Qërë balë kërë të kësej, qërë, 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 a e kope? O, Allah po fleqë, me pacova te për të mëdhaj të usilë në tona onë në për Lagje. Unë nuk e di këta, o, o te për e gërditëshme veç s'po mëj, kryetarë, këqëre bre, analizoje be, adresoje të lutëna, edhe natën këtu bëhet vale e minjve, mledhen minjt, e lezin e zjarë dhe këcejnë rëthina, do me thonë, është territori tyne, konsiderohet. Absolutisht e të mërshme. Qatë shumë me që posilën ton kohën, janë isa dhe mu gërdit të nejtë qëto, po më qohën kimet pak. A në nëllesh një pytje? A për i thënë? Po për juve mëre është. Që sa është që kjo zonë që shto? Me që ta... Që nën vjetë. Që nën vjetë nuk është ndërmonë asë një herë e kur gja? Jo, vazhdimis ko bërlëg, po. Pacova, menjë të në onë? A për kini, apo gërditëni, kur pëshini? Po, në asë dritarës mundëm ju hapë. Pse? Ju putën... Irnat, mickujat janë të... Krejtë. E të mërshme, a? A jeni anku në herë? Në komunë? Po, ku mu anku? Krejtë njëjtë. Po, dhe po, sot do ne komu, faleminderit shumë zonjë, sot do ne komu taku me kryetarin e komunës për parim Romën, të Celebrity Game kome adresu që kjo zonë që shto në këtë gjendja është mëti, apë ju pengon, mejt, posilën, bole. Që ne a 5 vjetë po, apo, që shto vazhdimisht, është së është ndërmarë kur gja? Hesh asë një herë. Pacova që ka zdolli në? Po, vre, 10 minuta nejtëm, o, sa fletë, sa pacovi, sa mini, dilke, apo është e shëmtu me... Për varimin a ka premtu që e shumë shpejt me kryu gjatë fushatës, po... Apo, a nuk e ka kryu, a? Alo. E po, të dhe vetë, gjendjen, njerës, hajde shkojna tash, të përparimi a bojna, hej, mi disë Prishtina, si në Kandahar, ma bre, kryetari, ti edhe në që të këmë supertu kërë ka nevoja, një shtyllë ma patë në zavëncu, e pata që një ankes, se kanë di që jëmë gazetarë, për që ata për e përmeni, e pata që një ankes të lagja jam një shtyllë ka në të urzu, mërena ditës e kanë zavëncu, më patë më pëlqy shumë, për dësene, për një me te, për të rona bre, për do këtë që e kanë lonë qytetin pas tërtin, mas dore, sidomos, ajo pjesa ka qendra e studentave, nëse ju ka romë usil, kur nuk kondriqem. Është terë bërgë, vazhdimisht, une qëta është, kom me shku komunis për gërmi, atje është të që ajo farë ndeshja, edhe aty kom me morë pjesë për parim Roma, kom me shfridzu rastin me ja adresu qëto probleme. Që ku është kuratoris, atë e bërë, kuratora, mëjë visë 2 minuta me të ndo, unë sa i rrë prej Lagjës, Kalabria, Tereka, pëdin, Kalabria, Tereka, po, tash një vend, nërtesat ku jenë mëroja, kënë gjendje të mërshme kryetarë, me bërlëv, me minjë, pa co ma i pa që live, dhe me tonë shku me gjirun, kur del video e kime po, po besoj nështë e ke po. E thash, qështë është puna, kini me po me intervenu nështë yeah. Apë zhitë, se kënë shumë pravë që të tartë aty. Absolutisht, a ke po që e ke po që nën vjetë dhe ma shumë, për kështë kemi fillë punën, për me të madhe në tonë, e kemi një këtë fantastike që është të kryri punë fenomenale, kështu që në të igra punës shumë të madhe, kështu që veç edhe pak edhe regulohet. Edhe sa regulohet qajo? Ata e kanë në 240 për kanë fillu, tash me siguri i kanë edhe një 200 ditë dërin përfundim. I pari Prishtinës për parim Roma, para ca kohësh, deklaroj që të gjitha vendimet të komunës po merën me interesat të qytetarve në qendër. Ndërë të tjerash, po ashtu deklaroj bindëshëm se vendimet të ti në asë një mënyrë nuk po favorizohen asë një biznes. Por studentet e filozofikut e zilet as Hegeli nuk i ka vënë në lajthitje, po vijë në lajthitje nga përparim Roma. Kjo deklarat e ti është tërsisht në kundërshtim me atë që këta student po e shohen çdo ditë në oborën e fakultetit e tyre. Përveç një pjesë konsiderueshme kampusit ka qenë hapësirë shfrytëzueshme nga studentet, tani shërben si hapësirë afariste. Kampusi studentëve çdo ditë më shumë po ngushtohet nga gjeneratorët e cilët vendosen në afërsitë e filozofikut. Të ndjekim materialin e përgatitur nga Burimi. Dorem, po thu që këta generator, që mi quj, sa agregata jënë këto, jënë vendos palejën e fakultetit?
Jo vetëm bizneset po, i kanë vendosur. Jo vetëm po, janë të bizneseve dhe jo vetëm gjeneratorët këtu, po komplet parku është i bën edhe parkingu në ndoksor pa leje në fakultetit. Që kjo hapësirë këtu është hapësirë që shfrytëzon fakulteti. Na e dim që ti po thotë që i takon fakultetit. Jo, jo, hapsir... na, jo, po. Që hapësirë i takon fakultetit për shkak se komuna, fakulteti nuk ka pronë të vetën. Okay. Komuna ja ka dhënë në shfrytëzim fakultetit UP-s që më shfrytëzoi këto. Po pastaj komuna këtu investon kështu në mënyrë sistematike, sikur me park, sikur me gjeneratore, sikur me biznese këtu, pra pa e pyet fakultetin. Edhe kjo është, mendoj sikur kur t'ja japim dikujt një banesë me qira, edhe ko pas kohë shkojmë edhe ja ndrojmë muret e mobilit aty. Do kjo që ka ndodhur këtu është skandaloze, edhe po vazhdon çdo ditë më shumë që të uzurpohet prona publike edhe prona e fakultetit, hapësira e fakultetit të UP-s. Bizneset po shtohen, në fillim kanë qenë 3, tash janë 4, është edhe ky një market. Sa po jau, po ju dëmtojnë, sa po ndikojnë në po, pushtimin e kësaj hapësire për juve studentave, sa po qenë? Gjeneratorët e kanë uzurpu hapësiren. Bizneset poshtë, po mendoj që vje erore janë diku 20-30 metra me salat e ligjeratave të fakultetit filozofik, ku dëgjohet muzika aty në vazhdimisht. A dëgjohet nërët mësimit e dëgjoni muzikën, a? Pos muzikës, dëgjohet nuhatët era e ushqimeve që përgatiten aty, edhe të i pas kretë që tonë të njëjtën ko, nuk mund është me ngu ligjeratën që shduhet. Ta shte jom të i një, 2, 3, 4 generator. Fillim e kanë qenë ma pak, a? Po, fillim e ka qenë vish një. Okej, okej, faleminderit shumë Dorem. Une, qita shte, pak ma vonë kom e shku të një loj Celebrity Game. Celebrity Game, më kanë thirë 3x3 Prishtina në Gërmi. Kom o taku me përparim më Romën, aty kom e marë pjesë dhaj, kom e shfrytëzu rastin, me adresu këtë problem, kena me hi edhe në fakultet, fillimisht, me këqyr, hanë marë leje prej fakultetit filozofik me i vendos këta generator, nëse nuk hanë marë leje, kena me ufut të bizneset me i pyt për kujna kanë marë leje, nëse kanë marë leje për komunës, kena me adresu po ashtu së të përparim Roma. Hajde Albion! Hajde. A është një kështë të? Përshëndetje, si e? A e mirë që po kalon? Borimi. E mirë, bre. Prej nacionalis gazeta. A është rektori këto? A është një kështë për gjetëzve? Që mujna me folë në fakultet? Jo, vis. Ha? Vis. Referin dhe ndorin kore një. Sekretari e shani i kosh? Kërkosh të shta? Pushim jo në krejt, ha? Zvi një hera? Vis, jo vën tjetër. Jo vën tjetër, okej, okay, fajnë dirit qo. Nuk ka kanë këto, do me thonë pushim ka kanë. Jo vën tjetër, tha që vinë. Në ndërkohë, kena me orë prap jo vën tjetër, kur t'jën ata këto, edhe me i pytë, punën e gjeneratora mëre, në barë 4 agregata. Do me dhonë një ka njës me një, jo më botë 2, 3, 4. Bota dhe një ankesë të kjo pjesa të fakultetit filozofik që jënë 4 gjeneratorë. Do me thonë bizneset private që i kanë vendosë, i kanë vendosë në hapësirë të që i takon fakultetit filozofik. Nëse ata nuk kanë marveshje me fakultetit filozofik, normal që duhet me largu. Ju nuk keni morë, do me thonë, nuk keni jam leje tjima, jo. Jënë 4 gjeneratorë të vendosë. Absolutisht, nëse ata nuk kanë leje, duhet me u largu, nëse s'jo marveshje me universitetin. A është përgjithsia juve jam i largu, a është? Po, shiqo, ajo, tash nuk po e di saksisht të jënë, po them... Pas të biblioteka, të fakultetit filozofik... Nëse jënë hapsina publike, ato du të me largu. Nështë hapsirë të fakultetit filozofik, do me thonë, se kini po ma e. I këshyrim, shkemi shohem edhe nëse jënë aty kështë du të me konë dëmi. Përveç konfrontimeve rrëth problemeve të Prishtinës, me përparim Ramën, a ju konfrontua me të edhe në fushën e basketit. E si duket mjeshtrinë një që burimi e ka në gazetari, e ka edhe në sport. Nga se në fund, të një loje të sukseshme, a ju blersua me të drejt, edhe si MVP, apo lojtari më i çmueshëm i ndeshjes. MVP me një blokade, a bove çfarë blokade e kum bërë? Qere që të brojtje, orma, a kum sos. Çfarë bloku e bërë? Super. Hajde foto, hajde këtë foto. Hajde. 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 Ne janë vetë. Vetë YouTube. Direktori i ndeshjes. Pasini fakta. Ju erdha
me disgërmis, ja u fitova lojën, e fitova çmimin më të rëndësishëm, e bot edhe vetë, do me dhonë MVP i pa diskutushëm. Zatësim pasime, konkret, preciz, mbrojtje, i të mërshëm, fantastik. Absolutisht, i jashtë zakonshëm. Gjujtjet për një pik, 100%, gjujtjet për 2 pik, 98%, gjujtjet për 3 pik, 90%. Ej. Absolutisht. E be, ndrum lojën. Si me qatë blok e fitu më qerekon. E be. Apo me do që e ki meritua? Pse ti po menet si se ku meritua? Nu. Melin, një pytja. A menen që e ku meritu të shmimin MVP sonde e këshyre lojën? Jo, si ki meritu. Për një me e ki, a, o bërqile. A s'ma be qatë blok që e bu në anë që rek të rritë, që jo e fitoj lojën. A, po. Hej. Melin, qëra e kom një pytje për ty, cila me nënë që është konga ma palidhje që e ke bune e ty që së pëlqen heq? Që së pëmë pëlqen heq? E du ke kongë të mija, po kisha e thonë flasin. Cila? Flasin. A di cila me nëjën? Tëllë. Ai Karamba dhe Ferrari. Ai, Ferrari është heq, okej? Nuk kisha thonë me bo që asë i kongë, mo. A vëdhe, e di se e ta di potencialin, e di që mund ma mirë. A vëdhe, Ferrari së qasna. Let's be real. No, është hit, more, mos bëhaj gore. Është hit, a mos ngot për... No, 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 është shumë kongi fort. Nuk jam d'akord, okej? Okay? I am not... Nuk pajto, na, nuk pajto. A vjen podcast e unë e zgjidhëm, si shumë gjumë, so. MVP se ke meritu as pak? Ja. Hej, hej, hej. Hej, bënu pak ma objektiv. As një pik se pak ma objektiv. Si shmëra, as një pik blokin. E pe blokin. E pe qatë blok me linë? Po. Për një me, një super blok. E pas, hej, sërë. Po vjen kemë, se? Hej, respekt, amo, si Ferrari, më zbo kongë mo, please. Se, more, shumë kongë e mirë. Se shumë balidhë jetë. A do t'u kongë 50 miljet fikime, i kongë shumë. E qashtu be matë një suksesin, a? Leve, më zbajdo. O, a? Zvjera së koncert. Po, qëfar koncerti me t'orë play back, kur këna? Come on, let's be real. Hej, respekt njerës që ka shprej me e. Nëse ju pëlqen që bëj, ju pëlqen kontent i jam, bëma një follow, bëri batullet. Rri love është ka njerë ja hush, i miru shumë. Me rëndësi i rri real vetës. A vetin qa do që jeme ne, e thëmë, thanks, të o zemre. Që ka shprej me e, për sot, që ju pëlqen që bëj, bëma një follow. Në Facebook, bëma një follow në TikTok, nacionale, office në gjeni, TikTok, nacionale, videos në gjeni. Ky ishte i tër materiale që këshim përgatitur për ju shikues të nderuar. Për të gjithë të tjerët që nuk mund ta përcjellin në këtë kohë, mos harroni të na gjeni në kanalin Nacionales në YouTube dhe për të gjitha video raportime tjera në faqen tonë në Nacionale Videos në Facebook. Miru pafshim, nesër mbrëmje.